Por, me që këtu ne sot përmbyllim një fazë jo të lehtë të një reforme që falti parlamenti u bë reform. Se deri në 5 qershor ishte formalin. Dua që t'i falenderoj të gjithë deputetët pa përjashtim për kontributin e dhënë për ta sjell këtë ditë votimi këtu në parlament. Dhe duhet falenderoj dhe miqë dhe partnerët që janë përfshirë në të proces, por do më lejoni që t'ja u përcjell një mesazh nga kjo foltore. Të gjithë miqëve dhe partnerëve. Dhe uroj që ta dëgjojnë këtë mesazh ashtu siç është. Mesazhi nga foltorja e një parlamenti sovran, e një qeverie sovrane dhe e një kryeministri që përfaqëson një shtet sovran. Dhe po e nis me çfarë thot Komisioni i Venecias për sistemet zgjedhore. Shtetet kanë marrë të gjerë vlerësimi në përzgjedhjen e sistemeve zgjedhore. Shtetet gëzojnë këtë marrë të gjerë vlerësimi pasi këto zgjedhje janë vendime politike. Komisioni i Venecias dhe OSBE Odiri nuk rekomandojnë ndonjë sistem të veçantë. Në mënyrë të ngjashme nuk ka standarde ndërkombëtare që rekomandojnë një metodë specifike ose shkallë proporcionaliteti në lidhje me shpërndarjen e mandateve. Ky është standardi që ka vendosur në unison i gjithë grupi i organizmave ndërkombëtar që garantojnë votën e lirë. OSBE Odiri, Këshilli i Evropës, Komisioni i Venecias, Gjykata e Strasburgut. Prandaj, miqtë dhe partnerët tanë duhet ta dëgjojnë mirë se ky është vendim i Parlamentit Republikës Shqipërisë dhe i takon shtetit shqiptar të vendosë përmes parlamentit vetë se çfarë bën me sistemin zgjedhor. Nuk është një zgjedhje që kemi detyrimin ta ndajmë as me ambasadorin amerikane, as me ambasadorin e Bashkimit Evropian dhe as me askënd tjetër, duke i respektuar maksimalisht dhe duke i konsideruar këtu zot në vendin e tyre. E them këtë sepse u bën 30 vjet dhe nuk mund të bëhen edhe 30 vjet tjera nëse ne vazhdojmë të mos i themi gjërat siç janë. Dhe natyrisht nuk është përgjegjësia e ambasadores amerikane, e ambasadorit BE-s, e Washingtonit apo e Brukselit, e Berlinit apo e Parisit, që ne prej 30 vjetësh kërkojmë në anglisht zgjidhjen e problemeve tona që janë probleme shqiptare. Që ne prej 30 vjetësh kërkojmë shahit për të komunikuar me njëri tjetrin dhe për të zgjidhur problemet që i krijojmë vetë apo që na takon të zgjidhim së bashku. Nuk është përgjegjësi aty. Dhe për këtë ata meritojnë falënderim dhe respekt. Po kur dëgjoj ambasadorin amerikane që thotë do t'i ndjekim me vëmendje drejtuesit politik, a do e mbajnë fjalën as do e mbajnë fjalën? Sinqerisht nuk më vjen mirë.